Bayer Leverkusen. Pra, se du të ndash. Bayern Miniut ka oscilacione këtë vit. Edhe pse është kualifikuar në Champions, por Leverkusen i është ekipi më i mirë në Gjermani sot. Unë kam pa një super Harry Kane dje. Me kë, kundër kujt? Kundër kujt? Ai është anglez, mos u bë. Kundër kujt, më kundër kujt? Një super Harry Kane. Kundër kujt? Kundër kujt? Një ekip i Gjermanisë. Wolfsburgu. Vet, shikoj. Një ekip mesatar, nën mesatar. Po mirë, po, duke parë këto ekipet e mëdha që gjithmonë tani Leverkusen nuk kemi pasur në aq vite sa u shobarë kemi pasur kur nisur mos këtë klasë. Po pra, ai nuk është gjerman, është anglez. 20 ndeshje, 80 gola. Pas Haaland nuk është anglez. 4 gola për ndeshje. Këtu i bëni gabim krahasimet ju, kur Bayern ka një lojtar të huaj, nuk ka gjerman. Kë ka gjerman Bayern? Gjerman dhe Barcelona. Kë ka gjerman, fal, kë ka gjerman Bayern i sot që flasim bashkë? Kimish. 1. Kapiteni Neuer. 2. Muziala. Muziala ka luajtur deri 20 vjeç ka luajtur me Anglinë. Sané, edhe e pasaportizuan këto. Gnabry është nga Goretzka është polak. Gnabry është nga Kombet e Bashkuara të Afrikës. Tani po të bëjmë analizën, lejo hajde gjej një francez te Franca. E keni humbur ADN-n tuaj. E keni emigracionin nuk e çfarë bën. Keni emigracionin ADN-n e gjermanëve. Keni humbur totalisht. Në mbrojtje keni një austriak i Premier League-s angleze, më i paguar në histori është norvegjez. Haaland me 2 sezone është më i paguar se Rooney në karrierën e tij, se Cristiano Ronaldo. Fituesi topi i tij. Se është më i paguar. Ço do të thot? Më po ju po thoni mua pse s'ka gjerman? Ju tani më sot në historinë e futbollit është anglez. Po them pse s'ka gjerman që do luajë me kombëtarën gjermane mbas çfarë? Po ka Gjermani ai Florian Wirtz që thot Ledjo tjetri gjerman janë ata. Tjerët janë Gündogan, Rudinger, asnjë gjerman, zero. S'ka asnjë gjerman. Esmeralda ishte për të vënduar në kokë finalja e botërorit të U17-ave. Francë, Gjermani, vetëm dy ishin. Magjistar. Ozil do të thonë në një sezon Esmeralda që ndoshta nuk ju pëlqen Ledës apo diku tjetër, në një sezon ka bërë më shumë asiste se Xavi dhe Iniesta bashkë. Po. Me fushën e Barcelonës. Po. Ishte njeriu futbollisti që asistoi më tepër në kurse, sa ka bërë Ozili, Kroos, Casemiro, Modric, edhe në një tjetër të Reali ka bërë vetëm Messi. Po gjithsesi mos themi për diskutimin. Sepse Bayerni gjithmonë i minut ka qenë pa diskutuar në kampionat edhe me diferencë. Po diskuton këtë sezon mendoni jo. Jo, po pyes, a diskuton apo jo? Po, 0-0 diskuton. S'ka për ta marrë. Ka të ndeshin që nëse zgabojmë me Bochumin për shkak të dëborës, por edhe sikur 10 pikë të shkoj. Dortmundi vjet shkonte edhe 9 pikë para. Edhe me 5 apo 6 javë të mbetura dhe në fund ndeshjen e fundit humbiste kampionatin. Leverkusen nuk është ndonjë kockë më e fortë, nuk është ndonjë ekip që t'i jep frikë. Unë nuk e di vërtet se si po arrin të bëj mrekullin deri tani, me fat ndoshta. Me fat. Me 23 ndeshje, 19 fitore. Më fal, 23 neshe, 20 fitore, 3 barazime me fat. 0 humbje. Jo, nuk është puna aty. Unë kërkoj të jem objektiv në atë që. Po çon objektiv më zotri, 23 neshe, 20 fitore ti thu me fat. Në top, me fat është 1 fitore, 2 fitore, 5 fitore, jo 20. Nuk po flas si tifozës, Fernanda. Po unë jam tifoz me Leverkusen, po flas për futbollin. Po ju më zotri një pyetje të bëj. Ku luan Bayerni në Champions? Ku luan Leverkusen? Po vitin tjetër, po vitin tjetër si i bie? Edhe nga zona Champions ka për të dalë deri në fund. Ku do jemi? Enrico tani mos u bëj fanatik. Leverkusen mund ta përfundojë në vendin e katërt. I Bayern Munich i cili ka humbur ADN-ja gjermane. Lëre tani. Mua vjen mirë vetëm ajo te Leverkusen, është ai Patrick Schick që ne gjithkohon e kemi diskutuar. Bëri triplet dje. Shqipëria ishte shumë e fat që ai nuk qe, sepse shumë thoshin që jo më shik çfarë diferencë do bëj. Është sulmues spektakolar. Çekis. Filloi e ngrofi çik situatë. 3 gola me Leverkusen. Jo, nuk po i bëj. 3 gola. Nuk bëj ashtu që sa kara prap çekin Leverkusen. Po pa jamë se s'është pa tek sik Leo Messi tani. Super lojtar, jo, unë pas pak. Golat që shënoi, domethënë nga kornja, është i saktë.